Lajm shumë i mirë për Kuksin edhe sa i përket edhe sportit të voleybollit të moshave për djemë dhe vajza. Do të jemi në komunikim si kundër tha më herët me Shkurte. Eleza, i mirëmëngjes Shkurte. Besoj se nuk është vetëm, po. Gjithsesi, urime Kuksit edhe për këtë disiplinë të re dhe me sa duket do shkojë edhe në traditë. Po, faleminderit. Në këtë lidhje të drejtë për drejtë do të jemi me Pation Ruston, i cili është koordinator i sporteve në shkolla, ku do të na flasë lidhur me dy ekipe fituese, të cilët kanë sjell tashmë trofeun në Kukës. Fillimisht duam të mësojmë sa rëndësi po jepet zoti Rusta ekipeve të reja nxënësve të ri në shkolla sa përket sportit, por gjithashtu si u arritën këto rezultate. Tani përshëndetje, dhe faleminderit. Është viti i dytë që është jam hapur ekipe sportive në shkolla dhe e një punë intensive trajnerëve me fëmijët, duke zhvilluar 3 herë në javë seancë stërvitore, e kanë arritur të sjellin rezultate pozitive. Kjo është viti i dytë që ata kanë sjellë 2 kupa në Kukës dhe shpresojmë që ne të arrim të mbajmë këtë ritëm. Kjo është qëllimi i këtij projekti, është që të largojmë fëmijët nga rruga, nga alkoolet, telefonat. Edhe është dhe zbulimi i talentëve të reja në të ardhmen, që të kemi për ekipet zinxhir. Dhe shpresoj që edhe komuniteti, biznesmen, dikush të hedhë sytë nga ta çuna të rinj, ta djem të rinj, që po bën një revolucion, mund të them, në ekipin e voleybollit ose të basketbollit në rang qarkut Kukësit. Shpresoj që të kemi një mbështetje. Ndërkohë jemi mësuar që në Kukës kemi kampion në mundje, janë edhe në disiplinat e tjera, në boks, gjithashtu ka pasur një shkëlqim edhe sa i përket ekipit sportit, futbollit. Ndërkohë mund të na tregoni pak histori lidhur me voleybollin. Tani voleybolli në Kukës ka qenë në Kukësin e vjetër. Mund të themi edhe kanë qenë edhe ka pasur edhe parajgjimi për vajzat. Pasi në atë kohë shumë ndonë atë qytetar, por me rezultatet e arritura të fitoret një pas njëshme të vajzave, mentaliteti ndryshoi. Dhe shpresojmë që ne të rikthejmë edhe traditën e vjetër të Kukësit të voleybollit, basketbollit, siç është edhe mundja, futbolli, dhe shpresoj që kemi edhe mbështetjen. Por gjithsesi e kemi pas shumë përkraje nga qytetarët e Kukësit për këtë ekipet e shkollave dhe shpresojmë që të zgjasë më shumë. Sa i përket interesimit të nxënësve për këtë sporte, si ka qenë dhe sa punë intensive, dihet që zhvillohet pas mësimit, le të themi, ky sport, ky voleybolli. Interesimi i fëmijëve ka qenë shumë i madh. Temi drejtën. Pasi stërvitjet e bën nga mësuesit, trajnerët janë të mësues të shkollave përkatëse dhe ato i njohin mirë fëmijët, por duke parë se rëndësinë që po jepet tani këtij projekti është viti i dytë, të gjithë fëmijët dhe prindrit vinë shikojnë sa stërvitore që bën pas mësimit 3 herë në javë, bëhet nga 1 orë gjys, edhe më shumë mund të zgjas. Shpresoj që çdo gjë të shkojë. Ndërkohë rikthehemi sërish tek sporti, cilët janë objektivat e ekipit fitues, fillimisht sa i përket në rang bashkie, por gjithashtu edhe në shkallë qarku. Objektivat janë që ne të ruajmë titullin një herë, kampion. Dhe besoj që mund të marrim edhe me shkollat e tjera kampion. Por basketbol, shpresojmë që këtë vit do hapim në Kukës basketbol edhe do hapim edhe U10-ën për fëmijët e vegjël. Siç e kemi në Tropoj basketbollin, edhe kemi edhe në Has ekipin. Tani shpresojmë që edhe në Kukës të rikthehen basketbollin. Po vitin tjetër besoj që mund të arrijmë. Ne kemi arritur me shkollën në veçare të Kukësit të bëjmë sigurisht të dalim me kampion Arenal të veriut çarkut kampion. Kurse në gjimnazi Avzinela dhe shkolla Lidha Prezrenit për vajza dhe kanë dalë kampion Shqipërie për voleybol. Nga një punë intensive trajnerëve të dy, si të gjimnazit si të nën veçares, zyshave që i falenderoj pa mas, për një punë të palodhur që kanë bërë me fëmijët dhe me këtë punë ata kanë arritur rezultatet e duara. Shpresojmë që të arrijmë edhe vitin tjetër të mbajmë këtë ritëm. Ndërkohë po punohet me cilat grup mosha? Tani punohet me grup moshat nga U10-ta
deri tek u 18, domethënë deri në gjimnaz. Zoti Rus, ta falenderojt për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe për këtë informacione për cilë për gjithë shikuesit. Kurte, falenderit edhe ty për gjitha detajet edhe që pate pranë vetes për të mësuar më shumë drejt angazhimit të rinjve në sportin e volejbollit, zotin Rusta. Falenderit dhe punë mbar mbi.